Jo vetëm heqja të të drejtave kushtetuese duke i bllokuar fjalën e duke rrëzuar kërkesat e opozitës për komisionet hetimore, por maxhuranca socialiste ka kaluar presionin ndaj deputetëve të Partisë Demokratike një tjetër fazë. Sikur më parë veç Gardës, Partia Socialiste po angazhon kundër kërkesave të deputetëve edhe policinë dhe spakun, e këtë herë duke futur edhe në sallën e kuvendit. Kreu i grupit parlamentar Bledi Çuçi ka kryer kallëzim penal ndaj deputetit Bledion Albati, edhe pse vet Vullnet Sinaj nuk e pretendoi se ishte dhunuar, e mandje për mediat, deklaroi se kjo çështje për të ishte sqaruar dhe të kaluar. Dhe më tha, një nuk do të dërmerni ndonjë denoncim për të personalisht, jo. Jashtë seancës unë i thash zotin Albati, pse e bëri atë veprim, sepse me atë kisha më raporte normale, si me çdo deputet tjetër, përshëndeteshim kur shkëmbeshim në rrugë, edhe kaq, edhe nuk e kuptova se çfarë. Cila ishte përgjigjja? Ai e kisha me kartën, thonë. Por duket se Vullneti Partisë Socialiste ka tekaluar edhe vendimin personal të deputetit Vullnet Sinaj, duke përdorur tensionet në kuvend si arsye që veç Gardës debatin e sallës në kuvend ta zgjidhë edhe me polici. Në kallëzimin e grupit parlamentar socialist, deputetin Albate akuzohet për goditje për shkak të detyrës. Ky kallëzim është një tjetër akt presioni që u bë deputetëve opozitar që prej ditësh kanë nisur aksionin për bllokimin e punimeve të kuvendit deri në respektimin e të drejtave të tyre kushtetuese.